Po, grupi i Jezuit është kryesorët janë Duri, Apli, Leta. Duret dhe shokët dhe shoqet e dureve dhe durëve dhe të Jezujve. Jezujëve. Janë hajdutët vrasësit më të mëdhenj në seri. Janë kthyer të gjithë skizofren, non stop. Vrasin një njeri non stop. Mua më vrasin çdo natë. Pori në dorën e tyre të shkërmoqin fytyrë, trup në ekstreme. Nuk ndryshojnë. As Jezui, as grupi i Jezuit. Do jenë hajvanër, kriminel të ndyrë në tumore, shqyrje shpirtrash. Do jenë hajvanër, kriminel të ndyrë në ajse tmerri, gjakrash. Do jenë hajvanër tmerri, injorantësh në pisllëqe, shqyrjesh gjaku. Në zhulje tmerri. Grupi Jezu, që janë Duri Apli Let kryesorët, komandantët. Me duret, durët, Jezujt. Dhe allen po marrin pjesë në shqyrjen jo vetëm të Arjeta Mungos. Keni shqyer fytyrën shumë deformuar shumë. Se jam bytha e Letës, se jam bytha e Alketa Vesiut, se jam bytha e Mejt, se jam bytha e Ejdave, se jam bytha e Jezuit, se jam bytha e Durit, se jam bytha e Aples, se jam bytha e bythave të trurit të tyre. Jezui me grupin nuk kanë më tru, kanë vetëm byth, shohin me byth, vrasin me byth. Truri i tyre ka shkuar në hale e tuneleve të Durit. Të gjithë tunelet e Durit, Durit janë halet tru Jezun, Duret, Diana, po Diana Voloti, merr pjesë tani. Ka marrë pjesë që kur, që e vogël me sa duket. Dhe argëtohen tani se fitoi lirinë Jezui, grupi Jezuit të shpartallojë njerëzit. Se është fuqi, fuqi. Je vetëm fuqi. Myt sa më shumë njerëzit, shpirtrat e njerëzve. Fuqi Jezu. Shumë shpejt Jezuit nuk do e ketë emrin Jezu, po fuqi Jezu. Fuqi Jezu. Fuqi Jezu.